Ky emision mbështetet nga Birra Pea, Alba Ceramika, Jysk, Kava Construction dhe Bini. Si do të shkojë rrjedha e bisedimeve të Kosovës me Serbinë, cila është ideja prapa ekipit negociator të qeverisë dhe cili do të ishte koordinimi me presidentin Thaçi, çka mund të pritet në takimin e radhës të paralajmëruar me bujë me 7 shtator dhe si a mund të pritet që deri në fund të vitit, siç përllogaritet nga disa qarqe, mund të ketë një marrëveshje ndërmjet Kosovës e Serbisë. Në anën tjetër, si është duke punuar qeveria e Kosovës, çka me çështjet e mbetura të veteranëve dhe për iniciativat e opozitës për siç thonë, shkuar në zgjedhje të reja. Për këto sot ndodhem në kabinetin e kryeministrit të Kosovës dhe e, faleminderit për mundësinë, zoti kryeministër. Faleminderit edhe aty ku unë ju kam ardhur te ju në studio disa herë, më vjen mirë që sot ju kemi këtu. Faleminderit po, që erdhët. Për ato nisa t'ju them mirë se erdhët në Rubikon, po më ra mend që ndodhem te ju. Jo, faleminderit shumë. Faleminderit. Dhe po e xhirojmë pra, është ora 3:20, pra 15:20, ka zhvillime sot, po për shkak të agjendës, pra filloj me seancën. Kishte një seancë për cilën edhe AAK-ja kishte dhënë nënshkrimet për një kornizim të dialogut me Serbinë, pastaj u paraqit edhe ideja e ekipit negociator. Çka ndodhi? Do të thotë një kërkesë për një seancë ku do të nxirrej një rezolutë nga parlamenti, me cilën edhe një herë do të konfirmohej pacenueshmëria e territorit të vendit, edhe kufijve të vendit, është diçka logjike, edhe mendojmë se është diçka e drejtë për parlamentin, për të zgjedhurit, edhe Aleanca dhe unë e mbështesim, pra jemi dakord. Megjithatë, vetëm një vendim i këtillë i parlamentit, ku thot vetëm çka nuk ban, pa dhanë edhe ndonjë opcion veprues, e nxjerr Kosovën në pozitë më të pafavorshme, në planin ndërkombëtar në kohën kur po synojmë liberalizimin e vizave. Tani çdo sinjal i Prishtinës vlerësohet, i çfarëdo natyre tek vendimmarrësit. Edhe nga dëshira që Kosova të çon dy sinjale, të parin se çka bën, pra se kem një ekip uniteti, në këtë rast të qeverisë dhe të parlamentit dhe shoqërisë civile, Dhe po ashtu ka dhe një vendim parlamentit, pra të një rezolute, që i obligohet ose e respektojmë. Unë i kam propozu parlamentit, pra, në këtë rast të delegacionin e Kosovës, që e kryeson zoti Limaj, po që përbëhet nga zëvendëskryeministrat tjerë, edhe ku kam lënë vendin për kështu. Për fat keq, në, nuk është lexu drejt kjo, kjo dëshirë e mirë, ose ky qëllim i mirë i qeverisë edhe imi, Tani kanë lind dyshime, s'po i beson mo kurkuj askuj, ose kurkush dikuj. Më vjen keq që e kanë, nuk e kanë lexu drejt në opozitë. Ishte një mundësi reale, me thonë ok, ju po na jepni një pjesë delegacionit si qeveri, ua votojmë, edhe tani ne kërkojmë prej këtyre një platformë, njëkohësisht ju, ju sugjerojmë ju që parlamenti të voton një rezolutë, Pra elementi i dytë i punës, në mënyrë që këta të kenë obligimet e qarta që kushtetuta na obligon edhe duhet mbrohet tërësia territoriale e sovranitetit. Mosardhja e opozitës në këtë rast e bëri të mvarur pra votimin e delegacionit, krejtësisht nga edhe nga lista serbe, e cila në këtë rast po hetohet që nuk është e vendosur për votë. Edhe më keq. Lista serbe nuk ka vendosur për votë. Po, do të thotë ata janë të paqartë në vendimin e tyre për votë, për pjesëmarrjen në votim, e që rezulton pastaj edhe me kuorum, me pamundësi të votës. E, pra është një farë situate ta quaj ashtu pat e, në këtë rast, edhe më vjen keq që ndodhi kështu. T'i qartësojmë 2-3 momentume tash. A, a mbeti pak vonë që të formohet ose të propozohet ekipi i unitetit kur tashmë edhe ju kishit dhënë mbështetjen për një seancë tjetër dhe për këtë arsye edhe mosbesimi i opozitës se u pa si diçka po, si hedhje pluhur sysh. Kanë drejtë opozita, ata mund të mendojnë që kjo ka qenë vetëm një dëshirë e qeverisë, vetëm si një farë mënyrë me u aminu atë rezolutën. Mirëpo na alarmun ata që janë vërtet miq të Kosovës të vërtetë, tha mund të lexohet vendimi juj vetëm si dëshirë mos me ecë dialogu, nëse s'jepni një element tjetër me cilin ju tregoni se jeni për dialog. E dëshironi me vazhdu dialogu, në këtë rast për opozitën ishte edhe ma lehtë, se në këtë listën e emrave nuk ishte emri i presidentit që këta e kontestojnë në këtë rast. Fakt s'i as unë, as kryetari Veseli, ne ju dhamë krejtësisht njerëz ta quaj ashtu që nuk kanë qenë objekt i kundërshtimit të opozitës, edhe ishte një mundësi reale, pra, me kriju Kosova ekipin e vet, pra delegacionin e vet, që menoj që është nuk o lexu sakt nga opozita, se menoj që ka qenë një mundësi bukur e artë në këtë rast, me kriju një bazë përfaqësuese, të cilën e obligon ti, qoftë me një rezolutë, qoftë me një platformë. Edhe kjo ka qenë, menoj një, pra, arsyeja pse ka ndodhur kjo ishte që mos çohen dy mos çohet vetëm një sinjal, vetëm jo me e shpëtu Thaçin ose me e shpëtu e, mandatin e presidentit, por me shpëtu Kosovën nga mundësia që të shumë vendimmarrës me lexu si Kos, se Kosova s'i ka rend për me vazhdu dialogu, se ka do probleme, e din çka s'po don, Edhe siç ndodh zakonisht, Serbisë me ia dhon kreditet, ne me na denu qoftë në liberalizim vizave. Pra unë jam në presion të madh. Edhe me këtë ne e kam përmendur çështjen e liberalizimit vizave po, dhe për këtë çështje. Janë të lidhura beso. Ta zëmë unë gjithë kohën. Kriteret, ja, pse na përmendi për gjithçka. Po jo, ishte duni ta keni të qartë. Do ne na lexojnë në çdo sinjal që shkon prej Kosovës. Tani unë duhet të punoj që të ruhet kredibiliteti i institucioneve të rendit dhe të ligjit. E dini rastin që kishim i prokurorit me veteranët. Ishte një, një çështje e vështirë deklarimi i tij publik, ato ishin goditje në në pikërisht në agjendën tonë që kem para nesh, besoj që kem tejkalu se u vërtetu që qeveria ka kry pjesën e vet punës. E, duhet të vazhdojmë me krijimin e besimit në rend dhe ligj. Kem pas dy nominime që janë vlerësu mirë. Është drejtori i inspektoratit policor që është një zonjë, nga e, e, ata rekrutues edhe në ata që kanë marrë pjesë në intervistim dhe drejtorin e policisë, zotin Çala. Jemi vlerësu mirë edhe për drejtorin e burgjeve, zotin Nehat Thaçi. Pra këto janë disa zhvillime që kanë ndodhur më në të rendit ligjit, po që vlerësimi i lartë. Tani më duhet të vazhdoj me era, prioritetet, me mëson, ju i keni pa takimet që jem detyru me, me, edhe është rrezik, po ju tham edhe një herë, me jau prish disponimin, ministrave të jashtëm, ministrave të brendshëm të qeverive, me ndonjë veprim që s'lexohet drejt nga ta, se unë, nuk e, unë e di që as opozita s'e ka qëllimin, se s'janë kundër dialogut, po nuk o mirë me çue vetëm një sinjal, këto s'po dojmë. Po, na po dojmë dialog, kemi votue delegacion, po nuk po dojmë në dialog mu diskutu territori dhe kufini, edhe kjo do të ishte në rregull. Patericë e presidentit Thaçi, po thonë qeveria dhe vetëm opozita, domethënë për këtë propozimin e qeverisë dhe vetëm për të mbuluar pra atë çfarë po dëshiron ta bëjë presidenti. Kompleksi i tyre ndaj zotit Thaçi, për shembull. E kuptoj këtë. Unë nuk kam votuar për presidentin Thaçi. Edhe gjysma e opozitës sot ju dini ja kam bërë kuorumin edhe votën, LDK-ja. Tani nëse ka patericë të presidentit Thaçi, në këtë rast është LDK. Ata ja kanë bërë votën presidentit Thaçi. Unë s'kam marrë pjesë në votim. Nuk e kam marrë as postin e kryeministrit me kushtin që ai mu bë president. E kam gjetë aty, e kemi dhuratë nga LDK-ja. Po ju sot jeni kryeministër dhe po, po, ka kushte po, tjera për t'ju mbajtur edhe PDK-ja. Ju lutem, Adriatik, shi që unë s'kam nevojë, nuk nihna në faj, as nuk e kam mizën në kapuç, me shku me ju tregu atyne që jam patericë e zotit Thaçi. Vetëm unë atyne muj me ju thonë, a keni emrin e zotit Thaçi në këtë listën? E këtyre që ju kom propozu. Kur ju kom çu platformën, ka thonë pse na ke shti zotin Thaçi. Tani s'e keni zotin Thaçi, ku problemi pra? Mirë, kush do t'i udhëhiqte pra në një situatë kur kemi ekip negociator bisedimet me Serbinë? Ku do të ishte roli i presidentit? Leni vetëm kthehem. Ata duhet ta kuptojnë, opozita në këtë rast, që po të isha patericë e zotit Thaçi, Ose ne po t'i shërbejshim zotit Thaçi, ne po i shërbejmë Kosovës, unë jam qeveri, kam disa përgjegjësi, unë ato po i bëj. Dhe qeveria ju dha, ju kam dhënë një herë platformën. Neni nani i platformës. E ka eksplicit e ka shpjegu që vetëm parlamenti merr vendime në këtë rast. Ato që po thotë sot zoti Mustafa ose dje. E jam detyruar me tërhek se kanë thonë kjo po na pengon unitetin. Vetë janë anku opozita. Heke një herë ta bëjmë një të përbashkët. Nuk kanë mëri me e bë një të përbashkët. Kanë thonë, mos na ço zotin Thaçi. Ja kum çu delegacionin pa emrin zotit Thaçi. Çka t'ju bëjnë tash aty? Na t'i çoj në deti. Opozitën, se s'po di çka me ju bo. Por ku do të është, vetëm t'i ndajmë përgjegjësitë, çka do të bëjë presidenti Thaçi? Bisedime, çfarë fuqie do ta ketë ekipi negociator? Shumë, shumë e thjeshtë është gjendja. Parlamenti me votimin e këtij delegacioni do të kish obligime ndaj këtij delegacioni, që ata vetëm këtë delegacion e mandatojnë. Mu më kanë mandatu si kryetar qeverie me i kom kompetencat ekzekutive e, e, e kushtetuese, sikurse i ka dhe presidenti, sikurse i ka dhe kryeparlamentari. Amo delegacion për bisedime vetëm ky është i, i mandatum. Që i bie e, e vën në hije rolin jo, e presidentit në negociata? Hiç nuk e vën në hije. Presidenti është president, kryeministri është kryeministër, kryeministër. Mirëpo, parlamenti kish mandatu vetëm këta njerëz. Dhe parlamenti ka mujtë me thonë, kur të flasim për dialog, thonë, më falni, Nuk të kem mandatu ty, i dojmë këta që jau kem qitë votën. Dojmë ata me na raportu. Po në një farë forme do të mund të anashkaloni presidenti, jo, parlamenti duke jo, bërë këtë unë negociator. Nuk po bojmë na hile, as kundër presidentit, as jo, kundër kryeparlamentarit, as kundër vetës unë. Unë jam deklaru me kohë që nuk po du me marrë detyrë, se ajo është si, si, si me qenë kryetari i qeverisë edhe ministër i shëndetësisë, nuk mundesh me i bo dy punët. Se është agjendë bukur e madhe, dialogu është agjendë e madhe. Nuk mund e merr kryetari i qeverisë agjendën e dialogut, se atëherë s'muj mu marrë me shëndetësi, me arsim, me probleme po që ka pasur një rezolutë në Kuvendin e Kosovës që ja ka dhënë këtë kompetencë kryeministrit. Ka pas, po në atë kohë, ose s'kanë punu kryeministrat, ose dialogu s'ka qenë kaq voluminoz. Po nëse unë do të më kry këtë punë që i kry në këtë vend, pse nuk është kryeministri edhe ministër ta zomë i arsimit? Se s'mu i kryn dy punët. O, kryeministri, o kryeministri, ai do të me bo qeverisjen. Nuk mundet kry... Agjenda e dialogut sot është si, si një ministri, si ministria e shëndetësisë, si ministria e arsimit. S'mu i bëj dyja. Do të me qenë sinqert. Unë i kam në, nënkryetarët e qeverisë, të ra zoti Limaj, që, që ka pranu me marrë, e me i pri delegacionit, ajo është më i lirë në kohë. Por do të ishit rehat sikur pra të ketë një delegacion nga zoti Limaj në këtë rast po, i, i udhëhequr për negociata. Po, s'është i si që qeveria ka delegu... Se ju keni pasur dyshimet në deklarimet e presidentit Thaçi Qeveria ka, dele, ka delegu në kuvend një delegacion me emra konkret, në të cilin nuk është presidenti, cilin ta kam pas kundër. Tani këta mujnë me dyshu që unë jam patericë e Thaçit. Mujnë me dyshu që edhe Lima është patericë. Po atë çka të bojmë na, shkojmë t'i marrim hua njerëz, a t'i marrim tjetër shtet për temat të Kosovës. Na, na qare pa ullë me i besu ka pak një të shkem. Unë ja kom dhënë një mundësi, Parlamentit të Kosovës. Me, me, pa, pa marrë parasysh çka dyshon kush e çka thot. E ndoshta jo të gjithë jemi qaq kënaqur. Muj mos e kon as unë krejt i kënaqur me çka kom propozu. As Thaçi krejt, as Kadria krejt, po është konstelacion kjo. Edhe u bon respekt opozitës. Edhe u bo me, ja, me shpëtu Kosovën, mos me dalë vetëm lajmi, qeveria me rezolutë ndalon po e zëmë dialogun, se ashtu ta interpretojnë. Na, na, unë e di që parlamenti edhe opozita s'ka desh me ndalë dialogun, kanë desh me ndalë vetëm diskutimin e territorit dhe të kufive, po sinjali është çka s'dojmë, po jo çka dojmë. Ne, unë kom pas dëshirë që para se me thonë çka s'dojmë, të thojmë që kem ekip, thot parlamenti çka s'dojmë, edhe t'ju kërkon këtyre një platformë. Pra, është kaq e thjesht e, interpretimi me që po thuhet se ju beso, ju tash të gjithë, edhe zoti Thaçi, edhe ju, edhe zoti Limaj, me kujdesin pozicionet në pushtet. Ju duani pak t'i runi. Je, po shiqo na jemi në pushtet, nuk, nuk po na rrezikon dialogu në pushtet. Nuk ju rrezikon. Jo, dialogu s'ka na bo sen për pushtet, hiç s'ka të bëjë me pushtet. Ka të bëjë me interes tonin nacional, me ecë përpara. Se dialogu është që sa vjet, prej 2013-ës, jemi në 18-ën, vazhdon deri në 2030-ën, nëse dojmë qështu ka dalë, nuk o ka na rrezikon. Ajo që po rrezikohet është që s'po ecin do proceset të vendit. Edhe po kem nevojë për peshën me na njoft BE-s, po kem nevojë me ik ma përpara pe pengesave që po na i bën fqiu ynë edhe kështu me radhë. Serbia me mos njohje. Pra, e, për, e, prapë e kthej edhe një herë, një ofertë nuk është kuptu drejt në parlament, fatkeqësisht. Se keni shpjeguar edhe ju si duhet? Kom bo përpjekje, unë kom bo edhe komunikim, edhe privat me njerëz të opozitës. Keni folur po, me të? Po, me unë me njerëz kom folur, unë me kë keni folur? Nuk po du me, me i fol detaje, që është e arsyeshme. I, i kam edhe disa kufizime tjera pse s'du. Po më vjen keq që s'po foli, po kom nejt me ta, ju kom shpjegu. E, nuk po menoj fort që është problemi me i nimu Kosovës të opozita ose me rujt territorin, se atë s'ka logjik. Shihni kush nuk po e voton delegacionin, ta zom, ta s'po dim kush është ma shumë me rujt territorin, a është lista serbe në të rast, a Vetëvendosja, LDK-ja, AAK-ja, PDK-ja, pushteti, kush o boni konfuzion. Unë menoj që e, e, po supozojmë që lista serbe e voton në një tarë me tavër. Atëherë, e, e, shiqoni, e, opozita prap nuk duhet me dyshu. në opcionin që ka në tavolinë, pse? Sepse i, i kanë kërku ata një formulë që pranueshme. Edhe unë besoj që kum një formulë pranueshme. Zoti Lima është nënkryetari i qeverisë, Po nuk është edhe kryeministri në fund fundit. Që ka e man zoti Lima qeverinë. E dëgjuat e thamë publikisht, zoti Lima ju shantazhua me një incizim 3 milion u përmendën dhe këtë po e përdor, pra janë fjalët që i kemi dëgjuar nga opozita për të shantazhuar, po, njërin për të shantazhuar tjetrin. Muj me thonë që edhe e, zoti Mustafa dhe zoti Kurti u shantazhuan pse s'erdhën në seancë, pra. Unë muj me dyshu që i ka shantazhu dikush pse s'erdhën në seancë. Ata kanë mujtë me ardhë edhe mos me i vendos kartelat, edhe mos me votu, që është bonë sërë në fund fundit. E kanë mujtë me ardhë aty dhe me na i thonë pikëpamjet e veta, e me diskutu, e me, me thonë e keni mire, s'e keni mire, pse s'e keni qitë këtë temën, e pse s'pi qesim këta, e nuk erdhën fare në seancë. S'kanë interes ta ndihmojnë Kosovën? Po, shiqoj, atëre, s'po di, na, nëse ka drejt dikush me dyshu, se o shantazhu zoti Limaj, ose unë jam paterica e Thaçit, ose, e pse, pse mos e pasë drejt anej, shiqoj, unë po i shërbej venit, nëse është për ndarjen, mos harroni kontributet më të mëdha kundër ndarjes territorit të Kosovës, e që i kom edhe detyrë dhe që i bëj me nder dhe me kënaqësi, muj me thonë që kanë me mbetë te unë, se një ditë historia ka me shpjegu si kanë shku. Ju do t'i bëni ballë deri në fund ndarjes territorit, ose korrigjimit kufijve? Jo, deri në fund, po unë e kom tregu çka ndodh nëse preket territori, shiqoni, nuk është pak kryetari i qeverisë me thonë fjalën luftë. Nuk o ka flet dikush në qosh atje. Dhe mbeteni praja, prana po, atij konstatimi. Po unë nuk mbetem, unë i kom bo do vjet, i kom do kilogram, nuk jam ndoshta i zoti me luftu mo, se nuk jam ai që kam qenë, por unë thellë besoj që e, diskutimi i territoreve, i kufijve, është luftë prapë në Ballkan, është thirrje për tragjedi. E, sa herë që flitet për territore, flitet për pozicion të ushtrive, cila e run anej, cila knej. E flitet për presion mbi popullsinë, flitet për trauma, flitet edhe për incidente, për konflikte. A e keni thënë këtë drejtpërdrejt zotit Thaçi? Keni po, pas paku po, dy takime edhe këto ditëve të fundit. Qysh jo. Ja thatë se po, mos flit për këto se për jo, mua do të thotë luftë. I kam thënë se cili është qëndrimi im. Edhe i kam thënë që nuk rri në tavolinë nëse e hap dikush të. Në tavolinë që jam i këto, s'jam pjesë e saj më. Nuk kupton, s'jam pjesë as e koalicionit, as e marrëdhënieve qeverisë, as e pushtetit, as e kryetarit qeverisë. Pra ju do të tërhiqeni nga të gjitha, do të bëni gati për opsionin tjetër, nëse dikush i prek kufijtë. Po çka kujton ti ose dikush prej nesh që do të lejoj unë në tavolinë me u fol ndarja e vendit tam? Nuk është seni më absurd. A lejon ti me u fol ndarja e banesës tona, s'po di, e drejtës tona, e komës tona, e dorës tona? A keni vërejtur te presidenti se ai është i gatshëm të flasë për këtë? Ka pasur deklarime ai ka të cilat janë interpretuar madje në Austri, në një farë forme tha se po. Unë kam pas dy herë biseda, domthon sa i përket ndarjes kam pas ata së edhe kam fol me ta për territore, për korrigjim kufijve këtë. Po kam fol edhe një herë për ka thonë që do të jetë e dhimbshme zgjidhja. E kam thënë pse po flet kështu? E tha Ramush tha Dushta me fjalë, tha, me dhonë diçka, tha që me e pru tavolinën. Kur ndodh tavolina, tha i qet pozicionet e përfundimtare. Tha, këto janë, tha, Bluff, po pozicione retorike, ku di unë qysh muj m'i qujt ta. Unë e shoh që debati u intensifiku, i shoh disa analista që kanë marrë edhe, si me thonë, porosi lobuse me bind opinionin. Jo rastisht, po mbahen tryeza të caktuara, po, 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 ku njerëz lobojnë se çka do të humbnim ne, nuk do të humbnim shumë nëse ndahet kjo pjesë, nëse kjo. E fushatë kështu intensive, në të më keq për ta, e kanë dështu me, po hupin kohë, nuk do të ndodhë ashtu, shkon ashtu. Por a janë të koordinuar me dikë? Në këtë rast me... po flasim për individ të caktuar. Shiqo, unë e muj me thonë që nuk do të ketë sukses ky opcion edhe këto ide, ka janë dështu me që në start. Çka me deklaratën që dha këshilltari i presidentit Trump, John Bolton? John Bolton është prej njerëzve ma antirus që ekziston. Antirus? Po, është prej njerëzve ma antirus. Gabim është me pa ndryshe. është prej njerëzve ma direkt. Domethënë ma direkt, ma, ma i saktë atë. Unë nuk e marr atë deklaratë si të vetme, të shkoqitur nga gjitha ato që na thojnë institucionet e Amerikës. Institucionet e Amerikës kanë deklaru se nuk kanë sugjerue zgjidhje që nënkupton lëvizje territoreve ose të kufijve. Po i kanë thonë udhëheqësve, nëse ju keni një zgjidhje që është e pranueshme për dy palë dhe e zbatueshme në të dy shtetet dhe nuk ka vërejtje prej shteteve të tjera, e shqyrtojmë. Që ka dhe logjikë me e thonë, kështu, se na jem shtet sovran, sikur ata tjerë. Kjo është qëndrimi zyrtar i Amerikës. Kush del e rren nëpër sheher se ka një qëndrim tjetër, nuk e di veç më pas dy Amerika. Po, se unë folim, unë kom përpara përvoja, vike njëri dhe i kem thanë të ambasadës. Sa isha taku me ambasadorin. E i veta thash, po kush ta naj shofera, naj roja, se për ambasadë po takohe me ta, na po takohe me nivelet ma të nalta të Departamentit Shtetit, me zyrtarët ma të nalta, e u taku me Matt Palmer para dy ditën në Dubrovnik. Kemi dhe ju konfirmoj se s'ka ndryshim pozicion. Amerika nuk ka sugjeru zgjidhje që, që parasheh lëvizje me territore ose me kufi. Ato që ju thash, Amerika e ka lon të hapun mundësinë që dy shtete të lira, me gjithë me mrri një marrëveshje, që është e pranueshme për dy palë, që është e zbatueshme në të dy anët, në të dy demokracitë, dhe që nuk ka, nuk krijon destabilitet edhe pakënaqësi në rajon. Ky është qëndrimi i Amerikës. Unë po e them hapur dhe zëshëm se ky është qëndrimi i Amerikës. Amerika nuk ka qëndrim tjetër. Në këta që po dojnë, këta që po dojnë me shit, ndarjen territoriale, dhe lëvizje me kufi, këta i kanë fillu lobingjet, i kanë fillu ato, dhe t'i vazhdojnë, po i kanë t'hupta, s'mujnë me i çu larg, për shkak se kufit, si rasti Kosovë, Serbi, çizmet i vendosin, çizmet tona, çizmet e NATO-s, çizmet e Amerikës. Me pas kon me i vendos kufit lobistat, ka herë ishin kry këto punë, bota ishte tjetër. Po këta kufi i kanë vendos çizmet, i kanë vendos gjaku, i kanë vendos sakrificat, i kanë vendos... Po vetëm me çizme mund të ndryshojnë? Po shish, nuk, nuk ndryshojnë kufit pa, pa, pa luftë. Pse s'mujtëm me ndryshu në Preshevë, luftum, luftum, e do të rrumë të rejtë. Në është tallje me, me, me realitete, me, me spekulu ashtu. Te presidenti po thot Presheva mirë mund të bashkohet me mirë ka, mirë ka. Kjo është një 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 pozicion shumë shumë i dobishëm, shumë i mirë, mund duhet shumë mirë është, i shkon mirë. E kem provu një e dini vitin cili, e dini që kemi të vram, ushtarët e UÇK-së hala rrinë Kosovës, s'guxojnë mu kthy atje, as shtatorën që kanë lënë, që lemë të gjallë, që si lojnë atje, kanë shti burgje, i kanë dënu me ka 10 vjetë e mani man proceset gjyqësore, njëkohësisht një pjesë e popullit prej traumave të asnjë konflikti janë ikë. Po, shumë mirë është mu bo Presheva me Kosovë. A mund të bëhet? E, është i qa, nuk po paragjykoj kogja. Po sa po thatë se s'ndryshon kufit? Ja, ja, nuk po paragjykoj, nëse Serbia në një mëngjes do me na bo dhuratë, këtë mirë se vjen unë. Ka logjikë që Serbia thot nuk do ta njoh Kosovën, por pastaj thot merreni edhe Preshevën, Luginën ja, Preshevën. Ja, nëse thot Serbia s'ju njohim pa e marrë edhe Preshevën, vërtet që na e marrim, hiç mos u mërzitni. Po jem tu fol diçka tjetër, Adriatik, që është shumë më serioze. Kur kem bona provë edhe ku janë vra njerëz me e marrë Preshevën, ju e dini që rezultatin, nuk është ashtu, nuk, nuk ka territor pa e vendos çizmja, ju e dini këtë, besoj, jeni, edhe ju jeni rritur, në tonë e dim si janë vendosë ta kufi. Pastaj mos harroni hapja e kufive, ku, nuk garanton më kush që respektohet vija e re, na qëto që i kem në Ballkan, Edhe për qëto s'jemi ra dakord dhe kem luftu. Imagjino tashti, kur e nxjerr një të re, gjithkush ka do me thonë po do gurin ma anej. Na muj me thonë po do ma anej, ata ma knej. Maqedonia, Mali i Zi, Bosna. Veç na Serbia, s'kem, do muj me thonë po do ma anej, po do ma knej. Unë kam thonë shty ma dhe gri ma atje, se po më vynë qajo kodër. Ose më kanë me të varrezat, ose si qak, nuk, nuk, Ballkan jemi. Mos kurkush tjetër e dim, çka do me thonë me na në Ballkan. Nuk ka ashtu, e, si do që t'jetë. Mu më vje keq edhe një herë përsëris si opozita për shkak të, të si me thonë, u bo paranoj me, me E thatë vetë, ka humbur besimi se po, cilin se cilin. Po s'po i beso kurkush kurkuj që është gabim, për shembull, une nuk, nuk po i e tregova LDK. A i besoni ju presidentit Thaçi? Si që, Po i pyes drejt për drejt. Më fal, po pse me pse pse me fol për besim të një njeri? Ne ka folim për proces. Ka është po. në krye të procesit. Jo, jo, veç me leje. A ku a ishte tash nëse po na me thon, unë i besoj në kompetencat e veta kushtetuese si president edhe bashkëpunoj me të. Sa i përket delegacionit të Kosovës, unë nuk e çova emrin zotit Thaçi. Si a ta ka mundësi me fol? Po a ka mundësi me fol më shqip se kështu? Parlamenti i çova emra të tjerë. Në koordinim me zotin Thaçi, në dakordim me zotin Thaçi, në dakordim me zotin Veseli. Pra nga ana jonë ne gjetëm një kompromis. E, e, pra unë e Thaçi, Veseli e gjetëm një kompromis qysh me ardhë ma në teren për opozitën. Opozita u habit, po don, s'po di, po do zgjedhje që s'janë kërkun për to, s'janë të gatshëm. S'janë të gatshëm. Po s'janë kërkun. S'janë kërkun. Pse? Po te kështë shefi vetë, a janë s'janë për zgjedhje. Kush mundet me shku në zgjedhje sivjet? Ose vitin tjetër, se s'janë kërka. Në to s'janë. Gabimi është që s'po i marrin do përgjegjësi, nuk është mirë me ikë prej dialogut, Rambujeja ka ndodhë, ka ndodhë Vjena, të mira të këqija, me vrejtje me ato, kemi ecë. Përpara kemi qenë n'tavolinë. Vetë ju keni dalë një kohë nga tavolina duke thënë se s'bën kështu për jetë. Ja, ja, dialogun abuziv, çfarë ka qenë ai i, i 2013-ës, janë dalë. Shi që, a ka ndodhë mua, a për thirrë në mua. Jem shku dy tre herë, kam pa që është një shkollë e re këtu. Nuk shkojmë ja majt na veç... Me ju ka ndryshuar. Po, shi, e hera parë, shi që Parlamenti i Kosovës në vitet e veta të dialogut ka marrë raport. Ju dini, ja kum çu raportin për dialog. Deputetët e opozitës janë knaqë tu lexu materiale, këtë bardhëzi, pa asnjë ndërhyrje, qysh janë? Hera parë e kom respektu për kanë, e kanë, e keni pa raportin e dialogut. Po. Me Avninë e kemi bo real, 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 kur pa ndërhyrje. A kemi hyrë në fazë kur tash po thuhet se duhet kemi pra ka nga shumë qarqe diplomatike që thonë fundi i vitit ose shkurti i vitit tjetër duhet të jenë një afat deri kur duhet të ketë një marrëveshje Kosovë-Serbi? Ne, unë nuk jam pej atyre që kom bo një herë një akt patriotik e jetoj të jetën në atë akt. Unë sot punoj si patriot i venit tim. Edhe bëj punë patriotike në venin tim. Se kur i kom bo ato tjerat, nuk janë ditë deri një kohë. Kur është ardhë koha, janë ditë, janë dalë në tavolinë, janë pa, që kem bo për lirinë. Edhe çmimi i asaj. Unë sot, duke qenë kryetar qeverie, nuk është se gëzoj privilegje kush e di çfarë. Unë punoj bukur shumë. Ballafaqona me këtë tema, hera parë në historinë e Kosovës, pas 17 vjet e ka ligj për pagat burrë në këtë vend. S'ka pas ligj për pagat. Këtë ka, kaos ka qenë tuja. Ishte shumë problematik ai po, ligj, po, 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 se po ja ngrit një vetës pagën dhe të tjerëve, po, pastaj doli edhe një kategori tjetër që duhet rritur. Vishte, vishte, pse, pse për shembull u, u bo temë diskutimi vendimi Vermu? Po, okej, ja kom rrit vegësh, po s'ka pas ligj. Hera parë, në Kosovë, që 17 vjetë më kanë thonë, ekziston debati, diskutimi për ligjin për paga. 17 vjetë që sa i Kosovë, pa ligj për paga. Dhe pak mbrapsht të quajtë, se jo, fillimisht ligji, pastaj të rritën. Jo, jo të rritën dhe po, pastaj të bëhet ligji. Ki drejt shumë. Po unë s'e kom dita sa muj, kur, kur muj me kry atë ligj. Unë kom ndërmarrë një veprim që kom menu sa i drejt për pagat. Por, për shembull, jam i kënaqur që qeveria Haradinaj në vitin e parë qeverisjes, pas 17 vjetë e ka çu ligj për pagat. Çka po du me thonë me te? Unë nuk muj me ju garantu ju çka ndodh me dialog. As është në shkurt, as o tash, as kur. Unë një gjo muj me ju garantu që nuk du të bona pjesë e zgjidhjes që çerek, që dy tretat, edhe që është kthim mrafa. Për qashtu rrim që shem. Për zgjidhje që s'o zgjidhje, për zgjidhje që o pjeshme, për zgjidhje që mund të ketë rreziqe për funksionalitetin tonë, se nuk është problemi veç i ndarjes. Është problemi edhe me ta lonë një krijesë mren, si ideja e zajednicës, që ti mos e mujtë me funksionu. A mund të jetë ka edhe interpretime që gjithë kjo zhurmë që po bëhet, kishte disa konferenca për shtyp, disa deklarime nxehura që e trandën gjithë atë çfarë është folur narracionin e derisotëm për zgjidhjen e kontesteve Kosovë-Serbi, për të rritur pazar, për pikërisht zajednicë ju referuat edhe ju, si si keni thënë kur keni qenë në opozitë. Qështu është në gjuhë serbe. Veç e kam një pyetje, a është rritë çmimi i rrymës që një vjet? A mos e din? Pra po merremi me çështje praktike. Jo, a është rritë, veç po ju pyes, në Kosovë. A është rritë çmimi i rrymës prej që kam ardhë? Kur jem shku në Shipitull edhe në Ade, kur jem munu me e kthy prodhimin, kush s'o met pa u çu me m'sha në këtë vend? Vend që me ta aplaudu, me thonë bravo bre, si po e kryen këtë punë si ka hije. Në parlament u qishim shajshim. Se, se i kom shti eskavatorët me punu. Kush? Që ta lobistat që kanë blerë rrymë. Po t'ishe bazu në import. Tre katër herë na u kish rritë çmimi i rrymës deri sot. Sot ti, familja që i ki fëmijën e vogël, ty s'të ka faktura me çmim më shtrenjtë. Unë jam krenar që gjatë vitit tam qeverisës nuk t'u ka rritë rryma. Shine, do, do të rritet me, shine, me ndërtimin e termocentralit të ri. Na veç po rrim tu i alarmu, edhe, edhe unë që rritet. Po një herë në këtë vit, në këtë vit, ai, po veç, a është një vit që s'tu ka rritë, më falë. A është një vit që s'u rritë çmimi. Dhe me këtë ju po thoni se duhet besuar kur ndërmendni diçka? Ja, ja, hiç kurgjo. Unë vetëm po ju tham që jam ka i kry qato punë, që ti veni, që pa të cilat jeta jonë është ma e vështirë, ma e rëndë, ma e keqe. Nuk ka kohë kryetari i qeverisë me shku me bo të pane, në Bruksel a dikund në emër dialogut. Është e pamujshme. Po është sikur mu bo kryetari qeverie edhe kryetari Prishtinës. E kuptoj, po ju po thoni garancat e mia i keni. Jo, si kryeministër absolutisht s'ka lënë asgjë që është më pak se pavarësia dhe sovraniteti i vendit. Çka ka ndodhur? Ose po luani me lojra të rrezikshme. Çka ka ndodhur në dialog, prej që kam ardhur, që është negative për Kosovën. Cili vendim është? E, për në të kundërtën, ka ndodhur një transparencë maksimale. E ka marrë Parlamenti i Kosovës raportin për dialogun në detaje, pastër, sakt, realitetin e vet. Si kom me kontribu unë ma shumë për dialog, se sa krejt materien, çka do të qoftë që ka Kosova, e ka deputeti. Ka një çështje tjetër, zoti kryeministër, që opozita insiston, thotë se kjo qeveri ose kjo mazhorancë nuk ka legjitimitet të shumicës shqiptare për të bërë një marrëveshje kaq të madhe si marrëveshja me me Serbinë se numrat në parlament i keni të pakta, pjesa më e madhe e deputetëve shqiptarë janë opozitë. Për atë kërkesa për të shkuar në zgjedhje të reja. Nuk është qeveria. Pse s'mund ju të thoni, mirë, të shkojmë të matemi edhe një herë, jo, ta jo, bëjmë një qeveri të fortë, me gjërë, me a më mirë pas më gjërë. opozitës. Më së pari, ata që janë kërkun për zgjedhje, ata vetë. Si janë kërka për zgjedhje, si kanë enet. Pse? Asnjëra nga subjektet? Si kanë, që që ata prapë dalim me rezultate minush. Nëse që kërkari që shko bashkë. PDK, AAK, Nisma, merre çdo hulumtim ti, s'mujnë me shku në zgjedhje, Isa Mustafa s'ka gjendje fizike me dalë me bo fushatë, Albin Kurti e ka partinë për gjysë. Mos flasim për, për të tjera situata. Ata janë to, na nuk jemi budall, na i tregojmë po, që pse s'po shfrytëzoni ju jo, këtë? Jo, ata janë ka bojnë retorikë, po ndoshta edhe mujnë me shfrytëzu. Po pse s'thoni duke ditur këtë që po përshkruani? Për rezultatin e njëjtë, me harxhu Kosovës do pare, me bo një fiskulturë për hatër të dave. Ata janë të bo retorikë, me shpresë, me kriju poena, herë do kudo na ja ku vjen mandati rregull zgjedhor, që nga do zgjedhje tash. PDK, e kanë vendosje, nuk e nga do zgjedhje tash, se ju siguroj që kurgjo s'ndryshon për ta. Bashkë kurrë nuk del pozitive për ta. LDK ka qenë zgjedhje me AKR-n, ka qenë me, me alternativën, që si ka mo, për shembull, mund t'i merr pra me dalë zgjedhje, po për shembull si ka. Po në secilin rast ka dalë më tepër se Nisma, më tepër se AAK-ja. Po vetëm që ky koalicion që udhëheq sot nuk është pikë për qele, ka dalë prej zgjedhjeve fituese, ka marrë mandatin kushtetues. Jam tu desh me ju tregu diçka që është shumë e rëndësi. Qeveria nuk është zgjedh me mrri marrëveshje me Serbinë. Nuk e kuptoj pse dikush ka drejt as me fol për këtë punë. Nuk S'e shihni si problem që nuk është mazhoranca e përbërë nga deputetët shqiptarë. Nëse s'kem mazhorancë, ne të na rrëzojnë adetek. S'ka nevojë me fol hiç kur të më rrëzojnë, unë shkoj në shtëpi, respektoj vendimin e kuvendit. E unë ju them atyne le të punojnë se ju vjen shpejt 2021-ta. Edhe mu i mesin prapë me qëtë qeveri, edhe nuk o mirë ashtu me bo hajgare, se i lexo populli dikur, që s'janë sinqert, nuk është qeveria që nënshkruan marrëveshjen ndërkombëtare, është parlamenti që ratifikon marrëveshjen ndërkombëtare me dy të tretat, janë në parlament, t'ja ndojnë mendën çka po bojnë, por është mirë me u bo pjesë e delegacionit, se nëse ata menojnë që kanë ma shumë legjitimitet se unë me përfaqësu Kosovën, edhe janë ma të meçëm, ose janë ma tjetër, mirë, ku t'i fitojnë zgjedhjet të dëshmojnë, se i kanë pas të fitume, po s'mujtën me bo diçka, ose urdhnoni hyni në dialog. Ajo që po ju them unë është e, e saktë. Nuk bën qeveria marrëveshje. Nuk e kam, nuk jam unë i zgjedhur me bë marrëveshje me Serbinë. Unë jam zgjedhur me qeverisë këtë vend. Jam interesu në një marrë. Jo, e, nuk e kom lypë mandatin, unë s'jam shku me thonë po ta ma votën, bëj marrëveshje me Serbinë. Nuk, nuk e di që e kom lypë për këta votën. Po na ma votën, shkoj të punoj. A ma votën, ta bëjmë ligjin për Prishtinën që s'e kanë bërë 20 vjet. E kanë ashpërsuar gjuhën, pra mbrëm ju quajti Avdullah Hoti banda kriminale për ato që i bëtë, pra ju përmend ju me emër Kadri Veselin, Fatmir Limajn, e po ashtu zoti Albin Kurti e keni parë, pra Ju ka përmendur shumë çështje të zeza sipas tij duke i adresuar ju me emër. Si që të drejtën se meritojnë me jau kthy, se dy qyqana janë që ditë. Pse qyqana? Po që çka flasin, për shembull, e humbin, dalin nervoz, ai që qan ashtu në ato baza, është nervoz. Unë jam kryetari i qeverisë venit, i kryj punë, ta vi prej një familje që ka traditë, Qindra vjet në familje teme në zor me gjetë shibla, familja Haradinaj. Nuk pe pyes Avdullahin për familje, as nuk pe pyes Albinin për kurgjo. Në kohën kur Albin Kurti u kall Kosova, i ka pas flokët deri qitu, ka nejt në Prishtinë, e kanë marrë, e kanë çu, e kanë enë anej, ka e kanë enë, qyqan është. Shnete, fal. Ka qenë, e ka përfaqësuar UÇK-n midis Prishtinës. Po, po, ka mujtë i përfaqësu edhe ku ka nejt UÇK-ja, pra, edhe jo qashtu. Ka mujtë me të shku atje me nejt, ku ka nejt UÇK-ja, se ka pasë edhe tjerë të meçëm me intelektuale, të shkollët, të rije, të mire, po ka nejt me UÇK-n. Këta farë njerëz që qa, që qarlakun e vetë, s'po din qysh mi shpreh, valla, çka mi bo unë ma shumë këtyre? Unë ju çova platformë. Thot parlamenti vendos, nuk din me diskutu për ta. Në fakt, edhe PSD-ja një platformë, s'ditën me ra dakord. Edhe LDK-ja, s'diti me ra dakord. S'di Albini a ka qitë naj platformë në parlament, s'kanë mujtë me ra dakord. Ju çova platformë, e heka për hatër tyne me mrri unitet. Ju çova delegacion, s'po të, çka me ju bo, valla, unë e Thaçin, çka me ju bo, Thaçin, a t'i bëj diçka Thaçit për hatër tyne. Po atëherë idhnohen gjysha, se më idhnohen LDK-ja se e kanë votu. Pra, po i thumoni tash. Jo, s'po i thumoj, po unë kam qenë opozitë. Po të, të nervoza, të nervoza, e quajtët hajn, zotin Kurti. Shiqo, nuk ka bir nane, që më thotë mu hajn, e që s'ja kthej. Dona, që ka bo, më vjen marre që ka bo nona shqiptare. Po nëse ai e drejtën me më thonë mu hajn, po ai hajn e stër hajn. Çka i vjedhon atij, kon ja vjedha? E kuptoni, kur kur ja keni kthyer nervozin. Po, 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 kur kuj si kam thënë, jo, nuk është nervoz. Se ju fakti jo, se ka vjedhur diçka. Nuk është nervoz. Ti po ki drejtën me thonë mu hajn. Si në rrugë që po thonë ta, po përdor kryeministri gjuhë. Çka i vjedhon atij? Unë të arë në 6 e gjysë punu, për ta. Mi janë drejtë që të kushtet jetës, me punu për ta, ai po më qun hajn? Nuk shkojnë të sene kështu, shiqo, se s'ja kom bërë qune. Nëse më suaj, veç hajtë pse është dikush në pushtet, ti thom hajn, po qenë ka hajn vetej. Ai të këto vjedhë gjithë ditën, dhe po i theka dikuj hajn. Si ka mundësi me i shku menja ashtu, as peshe ai që unë gjithë ditën po punoj. Si Albini, kur ishte Vetëvendosje, e ka marrë ligjin për Prishtinën, si kom fajon pse o da me Shpendin, e i ka ikë gjysa partisë se s'u i beso kërkush. A, a di pse i kanë ikë ata? Se i kanë thonë na ki vjedhë besimin. Ta kem dhënë besimin, nuk është hajn veç ai që vjedh pare, është hajn edhe ai që ta ka vjedhë shpresën. Ajo ka vjedhë shpresën. Shpendi dhe këta që kanë dalë kanë thënë. Po ata njerëz janë, nuk besoj që ata janë kanë shpik për çele. Shpendi, Visari, ai tjetri, Dardani, ai tjetri, njerëz janë që e kanë lshu partinë. Edhe i kanë akuzu, na ke vjedhë besimin. Të kem besu për diçka, s'na ke reflektu besimin. Edhe ajo është hajni, mos harroni. Nëse dojnë me punu, si ka ije, nëse dojnë diçka të mirë, nëse kanë propozim të mirë, besoni, nënshtrohna, i përulna, çdo qytetari të veni. Kur e ka me drejt, kur e ka me të mirë. Nëse fillojnë me ofendime, me sharje, me fymje, njajt ju koftë. Krejtve, ren. Kush është, se s'ja kom kërkuj me bërë, e kuptoni? Nuk, nuk Kritikat i duroni, sharjet jo, jo, ofendimet. Jo, jo, ofendim personal, po më bëna? Hajde pra, hajde dhe ndrysh, qysh po ki qef, kush don, mi Keni të gatshëm, çdo po, nivel? Qysh ka qef, kush don, qysh ka qef, se shiqo jam njeri i lirë. Jam qytetar i lirë i vendit tem, nuk duron kërkush. Shkon në Amerikë. Po nënkuptoni se mund të përlesheni edhe po, fizikisht nëse jo? nëse dikush ju Pse jo? Pse jo, më fal. Pse jo? Shkon në Amerikë ti, shkon në Francë, shkon në Austri, shkon në Gjermani, qytetar i lirë me drejtat veta, nuk lejon me ofendu. Thuje ti mendimin tënd, thuje kritikën tënde, thuje të vërtetën. Thyve në baza personale. I the dikuj hajn, ta kthen o vëlla. Kush e i ndershëm? Ai që hajn s'livrit. Ai thot thujem, thujem, s'ka dert. Ti thujem, unë nuk knaqem të vjet. Nëse unë nuk ndihna hajn, nuk e duroj bre. Do të bëjmë një hapësirë publicitare të shkurt fare, do kthehemi edhe me disa çështje, e dim që është ditë dramatike. Pra, qëndroni me ne, kthehemi pas pak. Ndodhemi në Kryeministrinë e Kosovës dhe është intervista, pjesa e dytë e intervistës me zotin Ramush Haradinaj, kryeministër. Zoti Haradinaj, pra, ku mbeti çështja e veteranëve? Ë bë çështje e madhe edhe sot ka protestë, është hera e tretë që protestohet nga shoqëria civile, ju kanë bashkuar edhe disa nga veteranët, kishte një dorëheqje pa të bujshme, kërkohet tash dorëheqja e kryeprokurorit Lumezi për shkak të relacionit me prokurorin që iku zoti Elez Blakaj, pra si po zgjidhet? Drejtësinë vetne. Duhet drejtësia. Po, vetne. Qato po, shkoni në prokurori, shkoni atje. Zoti Blakaj, kur ka qenë ai mundësi me zgjedh, bash çdo kërkesë ja kam plotësu. Me zgjedh. Vetëm i kërkuat raport. Shiqo, raporti është procedural, jo ligjor, jo, jo kriminal. Me më tregu mu prokurori çfarë veprash kriminale ka gjetë. Po nëse unë të la me hi në këtë zyre, pa mbikëqyrjen teme, ta kërkoj një raport çka ke marrë, çka ke prek, çka ke bën në këtë zyre. Është një raport procedural, jo administrativ, nuk është kriminal. Se nuk lyp dikush prokurorit raport kriminal. Dhe është normale që t'i kërkohet se pushtetet janë ndara, pra ju ja keni lejuar jam, arkivin. Jo, po më falni veç, është, jam në përgjegjësi, baj përgjegjësi për këto sene. Jam në anglisht, është custody, ju e dini, ju jeni jurist, po. ai që më ban provën, ai është përgjegjës për provën. Unë e kam provat, të kam dhonë akses në provat, të kërkoj një raport, çka ka ndodhur me provat e mia. Fare, s'ju duket kjo se mund të jetë një farë. Frikësimi i lehtë se shiko çka po bën, po, duhet të raportosh. Po, pse s'e lëshoi po ai që atëherë, kur ja lyp vonë, pse priti ai deri në fund, e dikur me lëshu. Nëse paska qenë problemi aty, ai ka mujt me thonë, nuk pajtoj me këtë pikë, nuk e zbatoj rastin. E, po ja, ju kanë mbledhur disa gjëra dhe pastaj... E cilat janë ato? Presion. Po mirë, e ka shpjeguar se është ftuar nga kryeprokurori, ti thot po, ose prokurori i shtetit. A ka instancë? Pse ke ftuar? A ka një instancë që që i ankohet në to, që i shpjegon, a ka përdorë një instrument ligjor me i korrigju këto? Besoni se do të kishte pasur sukses? Po nuk e di, na, ai është jurist, pra ai duhet me i besu ligjit vet, që të është. O dash me provu, ai ka mujtë mu ma çu shkresë, me zotni, ma shpoj ti kur ma ke kërku qita, s'e kanë me drejt, e unë i kisha thonë fal, s'të kërku e, kriminal, po procedural, procedural, unë shi që, ke, ja, për shembull, na sot e kemi reorganizu këtë zyre për interesin e intervistës. Muj me kërku një raport, që ndodhemi së të ulëse, Se është, është e drejtë, jam në obligim. Po, ju po thoni që ta qartësoj, s'keni pasur asnjë qëllim që ta friksoni, ta orientoni... Më falë me pa pas një qëllim se kisha, se kisha jep njerit dy herë ma shumë se sa që ka kërku drejtet pa mbikëqyre. Ai ka thonë bjere njerin me najt aty, me më përcjell çka po prej, jo, i kom thonë nuk. Pse ju bëri aq nervoz që ta quani po ashtu edhe atë hajn dhe Sepse në momentet më kritike, kur na shkojmë te ministrat e rendit, të përvendës, unë e kom ditë që e kalojmë komisionin libe, liberalizimin, ai tha Kosova s'ka sistem ligjor, është influencum politik, edhe nxjerrin një rast të madh. Pa i shterë, pa i shterë instrumentat e mbrendshëm, e goditi sistemin ligjor të vendit vet, i goditi 2 milion njerëz që në të pritë qatë liberalizim si drejt me koni lirë, njëherë me koni barabart. Une nuk muj pa e vujtë ta, Edhe nëse dikush ka kujtu, edhe dikush hala tjetër kujton që i mëshon Kosovës thika mas shpine, që që nuk muj me ato me i pajtu. Mirë, kjo është e dyanshme dhe është interpretim pastaj, se dikush mund të thotë edhe ju po i mëshoni thikë pas shpine nëse po përziheni në punë të gjyqësorit. Ja, dhe politika ja, dhe gjyqësori duhet jenë ndara. Ti, ti bile je jurist, ti e din. Nuk jam jurist, jam me media dhe komunikim. Je jurist në këtë rast, po. po. Jo e dini që një person detyrë është prokuror. Një person i dorëhequr, çka është, më falni? Unë nuk jam përzi n'punë gjyqësorit, Adriatik. Unë e kom kritikue punën e një ish zyrtari. Vetëm, a keni qenë të ashpër me gjuhën, se kur e quan po, për çfarë do arsye një prokuror ta shpi shpirik hajn, do t'i dekurajoni tjerët ja, që ja, ndërmarrin ja, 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 i dekurajoj me dhonë dorëheqje, mu dorëzu, me e lo punën, E inkurajoj me e qitë në breg me e kry. Kon e kom kritiku që e ka kry punën në prokurori, e dini saktë akuzat e në hapsat. Ndaj ministrave, ndaj deputetëve, ndaj kryetarëve të komunave, ndaj gjithkujt. A keni marrë edhe pak që po preket edhe, po prekin edhe ju duke e qenë pra komandant zone, vetë në librin tuaj me Bardh Hamza, keni folur për 6.000 ushtarë, shpesh keni treguar edhe në intervista me mua, se si kanë lënë vetëm. Me 6.000, 10.000, sa janë, Edhe me në kontekstin e librit, që që ushtar, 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 që kanë nejtë në rresht, mund të kenë konë 300. Po njerëz me armë, njerëz, si, si me pas qenë ti në katun tanin, me marrë pushkën, me rujtë katunin tanë para serbëve, e me u vra, i kom pas, ndoshta, ndoshta, po jo thonë 50.000 në Dukagjin. Që kjo është e vërteta e luftës në Dukagjin. Dallon lufta e Dukagjin, prej luftës në Zrenicës. Çka kanë bo në Zrenicë? Disa komandanta që po e një kena pas që ka ushtarë, nuk ta kanë lonë ty pushkën se s'je i përshtatshëm. Ju dini, zyrtarëve të LDK që u kam lejo pushkë, s'boni me pas pushkë. Nuk ka qenë kështu në Dukagjin. Edhe me pas dashtë, s'kom mujtë me kontrollu, se kom bo unë, se kom desh me qenë ndrysh. Në Dukagjin gjithë populli është armatos. Unë nuk muj tash ti ti. 7 vjeçarët, 10 vjeçarët, pak e prishin. 14 vjeç, vllavi jam, Frashi, ka qenë po. luftë, ma kanë, e kom pas në dosje, në Hagë, me fotografi, të më thonë që ka bo që kë. Dihet për të, publikisht. Po, po, nuk është i vetmi, ta dish. Nuk është i vetmi. Nuk, nëse, nëse po dika për vllaun tem, siguroj që krejt 14 vjeçar që janë konë në zonë të lirë, të ngratë, nuk kam pas gjithë, ja me dona nej mi nxo Serbia, e ku me di çka mi ndodh, ja me nej që nej me marrë nej pushkë. Pse tri autoritete po ashtu shumë të dhatë luftës, Apo me t'i bone, apo me t'i bone dy konfirmime. E para, Jakup Krasniqi, Sulejman Selimi thonë rreth 13.000. Po ja, veti pra ata në çka pe bazoni, për çka një të folë. Qëta që po i përmende, sigurt, ju siguroj kanë pas koncept tjetër të luftës. Në Dukagjin lufta ju, ju është dhonë krejt popullit. Kënej ka pas luftë me njësi, a kanë pas ma pak armatim, s'kanë mujtë me pru, se kanë qenë ma larg kufirit, a ka pas arsye tjera, po këtu i kanë seleksionu njerëz kush ka marrë pushkë. Në Dukagjin nuk ka qenë kështu, ju e keni përcjell procesin gjyqësor tonë. Edhe është fol, që janë armatu, Qysh n'armatos katunet. Unë pse kam qenë ushtar, se jam pej ditëve të para, jemi themelu, jemi familje që kem kriju qatë vlerë të lirisë të UÇK-së. Unë nuk e gëzoj drejtën sot me thonë atij katunarit tem që e ka marrë pushkën ma vonë ai, mas 24 marsit 98, me thonë tash ti s'je ushtar. A duhet verifikuar deri në fund? Po pse jo, more, pse jo, çdo njoni, unë jam, unë jam rast për rast m'u shqyrtu. Edhe nëse ka, jo ai që ka qenë 14 vjeç, se bo vaki ai që ka qenë 14 vjeç, ka qenë ushtar. Po mund të ketë një që i ka 80 vjeç sot, e atëherë kun 60 vjeç që s'ka qenë ushtar, s'ka lidhje veç kjo aspekt. A ndalohet si proces derisa të verifikohet? Nuk ja ndali pagat unë veteranëve, se nuk i ndëshkoj ata jo, që... atyre që s'janë jo, jo, se po veteranëve... kush e din, qaj që ta din le të më tregon, ka pas me e dit prokurori, ja ke me vlandën, se më ka tregu kush është, kush është. S'kam unë qysh me e dit. Le ta thot gjykata, ky është ky s'është, edhe e, e respektojmë. E keni narracionin, pra Politikanët dalin zgjedhje, premtojnë vende pune. S'po mund të hapen shumë vende pune, e kanë gjetur një rrugë të shkurtër, ju japin para pa punuar duke ju bërë veteran të luftës. Të ardhura mujore do të keni. Une, une, Kjo përkthehet në vota në zgjedhje tjera. Unë me vet populli edhe shteti, çdo veterani ja kisha bo edhe një armë dhuratë. Çdo veterani veteranëve edhe tri. Po, çdo veteran, jo, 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 jo. Nuk kanë qenë. Në që që, unë nuk e di kush është kush është, se s'kam drejt ashtu, se unë paragjykoj edhe mu i thom dikujt që është, si e, nuk guxoj ashtu. Unë nishna që janë gjithë, nëse gjykata e gjon, që s'janë do, normal që e respektoj gjithkush, është e drejta jo. Por, më më vetë mu Kosova, një armë me leje, e kisha bo çdo veterani. S'ka hile, thoni ju, ose qëllime tilla që të përfitohen vota duke bërë me siguri veteran, ka, me siguri, me siguri ka. Nga një familje me siguri ka, me mund të ketë, nuk po them që s'ka, po ka korrupsion në këto temat, mund të ketë edhe në ta. Jam duke u tregu, mos thot dikush o numri ma në Dukagjin, nëse ka të Dukagjinit, që s'janë konë veteran, gjoj vlla jam, po mos thotë numri ma se është ofendim për atë popull. Se kur e konë lufta, s'kanë pas qare, nuk e kanë bo me qef, është ofendim, mos e ofendo popullin. Tash sikur unë me thonë, pse S'keni luftu në dikun tjetër. Nuk është marrë, marrë me thonë, në numër i mandu. Çka me protestat e shoqërisë civile? Kanë drejt, shoqëria civile protestan, po unë s'e kuptoj pse e kanë targetu Lumezhin, të drejtën. Nuk është naj monstrum ligjor, as monstrum çfarë do qoftë Lumezhi. Nuk ka dalë jashtë kompetenca. Po të paktën që që është mesatare në asaj kush jem si vend. Unë profesionalisht nuk e njoh shumë, se s'më ka ra me pas ku me ditë sa, pej kohës jem këtu në rend e ligj, mendoj që është kompetent njeri. Në që është interesu në punë, tash nëse e kanë veç pretekst, për me godit ta zomë s'ka po di ma shumë, e nashta edhe spjegohet, po nuk hetohet që Lumezi është naj, naj, si me thonë, naj, në njeri që ka, ka bo gabime ligjore ose diçka tjetër. Nuk, nuk duket ashtu. Isa Mustafa në intervistën e parë që dha pikërisht për këtë emision para tri ditësh, tha se me nivelin e shpenzimeve që po i bëni, nëse e çoni mandatin deri në fund, shteti do të jetë në bankrot. Përmendi pra veteranët, i përmendi edhe shpenzimet e tjera 53 milionshin e Bechtel and Enkas, për 53 milionshin tha se nuk duhet paguar, nuk ka pse të paguhet dhe se është bërë gabim. Tani, kryeministri Mustafa, në fakt, më vjen keq me, me debatu me te, unë kam marrë tu, e kam marrë punën prej tij, kam marrë me bo veç dallimin nga ajo që ka qenë ai, s'kam marrë me vazhdu logjikat e tij qeverisëse. Me të drejtën, s'kisha pas qef mu identifiku me ato logjika, me mënyrën që ka qeverisë ai. E, nuk ka drejt në ato që thot, është komplet gabim, zotnia. Veç, veç i siguroj zotni Mustafës, që unë ja kom shtu Kosovës 53 milion veç me eskavator që i kom shti në punë. Kosovës ja kom shtu 53 milion. A do t'i paguani 53 milionët po, Bechtel-Enkas? Po, gjithqysh po. Po. Po, se nuk e lo rrugën në, në shtylla. E me i hup 600 milion. Me met projekti asë në asë Për pra, budallakit, për budallakit, për budallakit e tij, edhe të ministrit tij, Zharkut. Ai tha se s'ka pas arsye që të rritet kaq shumë. Ai edhe nga janari i këtij viti po mirë, kanë filluar penalltitë që mund të jetë 1 milion, e shumta do të bëheshin 20 e diçka milion. Pse s'e ka kry pra ai në kohë këtë? Nëse po thotë kështu. Pse, pse ma kalon atë në tavolinë? Pse ma kalon? Ka kryer Bechtel-Enka nuk ka jo, jo, pse ai mu ma kalon që të voglën? Pse s'e ka kry atë në atë kohë? Që qanë të kry gabimet e tij jem të mlu. A trashëgim dhuratë prej atij e kam 53. Të do paguhet nuk ka kriju, nuk ka kriju në kuadër qeverisë time, mos harroni këtë. E kam në tavolinë prej qeverisë Mustafa, njënën prej dosjeve. Edhe fatmirësisht që po e kryme, fatmirësisht të kemi rrugën të kryme deri në dhjetor, se damet do të shumëfishoheshin. Dje u caktua edhe një zëvendësministër nga AKR-ja? E ka dhënë dorëheqje një tjetër, e zëvendësu me këtë. Nuk po rritet numri, më? Fat, jo, deri tash jo. Do të mbetet jo. aty. Liberalizimi i vizave, kur? Shi që shpresoj shumë në fund të viti, po punojmë që të ndodhë. I kisha lutë gjithë që janë në institucionet e rendit dhe të ligjit që të kenë kujdesin më të madh. I kisha lutë qytetarët amon mos e merrni rrugën e imigrimit ilegal, që po i bani sherr 2 milion njerëzve. Pra, në çdo refugjat potencial ose emigrant potencial na bo shumë sherr. Ju lutem mos udhëtoni pa dokumente, pa këto se na bëni shumë sherr si vend. Jemi duke punu, besoj do ta marrim fund vitit. Zoti Kryeministër, faleminderit që gjetët kohë për këtë intervistë në këtë ditë shumë të herë i mirëseardhur. Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Ky emision mbështetet nga Birra Pea, Alba Ceramika, Jysk, Kava Construction dhe Bini.